And now in Serbia we have how to say nationalism consensus about that, and you can see it if you talk about, you know. Po. Tani në Serbi kemi, si të themi, nacionalizëm konsensus për këtë. Mund ta shihni nëse flisni për rezultatet e zgjedhjeve. Cilët do të jenë anëtarët e parlamentit? Kemi 250 deputet dhe mendoj se më shumë se 240 janë kundër planit evropian për Kosovën. Nuk e kujtoj se edhe zoti Milošević kishte mbështetje kaq të madhe nga pothuajse çdo parti ose nga njerëzit e tij dhe politika nacionaliste. Dhe zoti Vučić për 11 vjet po synon drejt nacionalizimit, po përpiqet të zgjojë traumën e humbjes së luftës në vitet 90. Zoti Mesić ka shumë të drejtë kur tha se serbët e harrojnë Miloševićin jo sepse organizoi luftra, por sepse e humbi luftën. Thjesht duan hakmarrje dhe kjo është shumë e rrezikshme. To wake up, you know, trauma of losing wars from 90s, and Mr. Mesić is completely right when he said that Serbs hate Milošević not because he organized wars, but because he lost four wars, and they simply want revenge, and that's very dangerous.